Të rinjtje së shpejti mund bëhen pjesë e komtare shqiptare janë testuar për të parë aftësit e tyre në futbol. Prej disa ditësh elementët të rinjtë e ekipeve zinxhirit të komtarës Kuqezia janë grumbulluar për të padur një ballafaqimes të rinjve që luajnë jashtë dhe atyre të kampionatit shqiptar, për moshat e datë lindjes 2006, të cilët të vit do të marrin pjesë në kampionatin europian. Në ndërtimin Ervin Bulku, trajneri i ekipit komtarës.